Shumakser u gore në Maqedoninë Perëndimore vazhdojnë të anashkalohen nga pushteti qendror. Përveç një asfaltimi që është bërë në rrugën Tetov-Jazhinc dhe një rikonstruim të autostradës Shkup-Tetov, edhe atë vetëm në njërën korsi, investim tjetër nuk është bërë. Megjithatë, edhe një pjesë tjetër e rrugës Tetov-Jazhinc në hyrje të Tetovës, respektivisht në lagjen Drenovec, është mjaft e dëmtuar. Në ndërkohë dëmtuar mbetet edhe rruga Tetov-Kodre-Diellit, kurse shumë fshatra brenda tyre kanë infrastrukturë të mjerueshme. Për këta akse rrugore është paralajmëruar edhe rikonstruime, por pa u caktuar ndonjë fat konkret. Po ashtu në plan të qeverisë, krahas këtyre rrugëve, është duke u shqyrtuar edhe kërkesa e tre komunave të Pologut për rrugën Tetov-Trebosh gjepçisht. Këtë e ka konfirmuar ministri i ekonomisë Krishnik Bekteshi. Në rajonin e Pologut gjatë këtij viti do të ndërtohen shumë akse rrugore, përfshirë këtu edhe atë aks rrugori si vetëm është në program të agjencionit për rrugë shtetërore në kuadër të qeverisë së Republikës së Maqedonisë së Veriut, por njëkohësisht edhe një projektim i kafshëm i cili është edhe aks rrugor Tetov Popova Shapkë, i cili me plotësimin e kushteve klimatike do të fillojë ndërtimin gjatë këtij viti. Nga ana tjetër, nga Oda ekonomike e Maqedonisë Veri Perëndimore thonë se infrastruktura rrugore është kriteri kryesor për zhvillimin e ekonomisë. Praktikisht infrastruktura rrugore është kriteri kryesor për lëvizjen e ekonomisë, për zhvillimin e një vendi. Është vërtet se gjitha këto aspekte infrastrukturore që i përmend janë kërkesa afatgjate të biznesit, janë të kallëmshme. Po ashtu një prej kërkesave kryesore është edhe transformimi i rrugës që lidh Shkupin me Bllacën, të bëhet në një rrugë të shpejtë apo edhe në një autostradë sipas mundësive. Për fat të keq, vite me radhë nuk është bërë asnjë lëvizje në këtë drejtim. Ndërsa tani në aspekt buxhetor, dikon 1 milion euro janë paraparë për rregullimin e ujërave dhe kanalizimeve në zonën e Visbegut, mirë po kjo është larg nga jo që ne si komunitet të biznesit e kërkojmë. Veçanërisht, kur e kemi parasysh faktin se qeveria e Kosovës nga ana tjetër është duke punuar me një tempo shumë të shpejt për të përfunduar autostradën nga ana e tyre, ndërsa nga ana jonë këndej ngelime ndë shumë larg. Po ashtu nga Oda ekonomike e Maqedonisë Veri Perëndimore pohojnë se lëvizje pozitive nuk ka as në realizimin e aksit rrugor Shkup-Bllac, ndërsa nga ana tjetër pala kosovare është duke përfunduar autostradën Erbën-Xhaferi. Pas përfundimit të punëve përgatitore, rindërtimi i rrugës nga Tetova deri në Kodrën e Diellit do të fillojë në periudhën e ardhshme, ndërsa vlerësimet janë se rindërtimi do të përfundojë deri në vjeshtën e këtij viti, tha ministri i Transportit dhe Lidhjeve Goran Sugarevski gjatë vizitës para disa ditëve në Tetov.